është zhvilluar sot në sallën e Këshillit Bashkiak Durrës ceromonia për përkujtimin e çlirimit të qytetit. Në këtë ceremoni ishin të pranishëm veteranë të luftës, të afërm të familjeve dëshmore, si dhe përfaqësues të pushtetit vendor. Ceremonia është çelur me ekzekutimin e himnit kombëtar dhe më pas fjalën e rastit e ka mbajtur kryetaria e emëruar e bashkisë Emiriana Sako, e cila shprehu mirënjohje ndaj heronjve dhe dëshmorëve që ran për çlirimin e qytetit. Më lejoni të shpreh mirënjohjen të thellë të popullit të Durrësit për kontributin dhe vetmohimin e gjithë heronjve dhe dëshmorëve që në emër të lirisë nuk ursyen asgjë për të arritur ditën e madhe të lavdishme të 14 nëntorit, ditën e çlirimit të Durrësit nga pushtuesit nazifashist. Ata janë model për ne, model që nuk vjetrohet. Një Shqipëri europiane ishte ëndra e gjithë atyre patriotëve që derdhën gjakun për këtë vend, është aspirata e rinisë dhe e gjithë popullit sot. Durrësi u gjend në qendër të historisë shqiptare të luftës së dytë botërore, sepse pikërisht në këtë qytet në 7 prill nisi të shkruhet me gjak historia e lavdishme e luftës antifashiste nasional shqiptare. Zhvillimi i një ceremonie të tillë organizohet çdo vit ku sheshi para bashkisë vishet me flamujt kuq e zi dhe këtë 14 nëntor u shënua përkujtimi për 77 vjetorin e çlirimit të Durrësit.